Mos i lasto? Mhm. Edhe mos i lërë të luajn shumë. As para televizorit. Vëri herët në gjumë, sa ashtu rriten ato. Me buke gjumë. Ha, shikoj Ermalin ti. Nuk ju sigurojmë dot që nusja do t'ja u vërë veshin, por të paktën ju japim kohë të çoni këshillat tuaja të vëra deri në fund. E jani në plus. Krijoni dyshën tuaj, Un plus ti, dhe përfitoni deri në 1000 minuta komunikim falas çdo muaj për një vit, sepse plus të përket ty. Në 7 mars 2012, njerëz të humbur vijoi misionin e tij duke përcjellë emocione të shumta nëpërmjet publikimit të rasteve në studio. Roland Zeneli, i cili figuron i humbur që prej vitit 2008 nga Bologna e Italisë, kërkohej nga nëna e tij e moshuar, e cila i bëri thirrje disa herë që të bëhej i gjallë. Të dhënat për ekzistencën e tij vinin nga qytete të ndryshme të Italisë, ku flitej se një person i ngjashëm me të ishte parë shumë shpesh. Në qershor të vitit 2011, ku një telefonues është shprehur se e ka parë Rolandin në një stacion treni në Rimini. Vitin 2011, i përket të periudhës gusht-shtator, bëhet fjalë për në La Spezia, ku kemi të bëjmë një person rreth të 40-ave faktikisht, në jug të Gjenovës. Në rubriken Kthim pas vitesh, u prezantua rasti i Kadrigjonit nga fshati Kosturi Hasit, i cili është i humbur për familjen e tij që prej vitit 1967 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përfundimisht u mësua se mbas disa peripecish, Kadrigjoni përfundoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pak gjëra dihen për jetën dhe veprimtarinë e tij atje. Edhe ato lajme që u kanë ardhur familjes nuk kanë qenë të mjaftueshme që ata të qetësoheshin shpirtërisht. Në pjesën e fundit të emisionit, u trajtua rasti i 40 vjeçares nga Korça, Albana Ymeri, e cila kishte ndërprerë çdo lidhje me njerëzit e saj të familjes, që prej vitit 2001 nga Greqia. I pranishëm në studio, ishte djali i saj të cilin e kishte lënë 8 vjeç kur ishte larguar. Do t'i thoja atij që të kthehet mbrapa dhe të shikojë një djalë që e do shumë. E la të vogël apo jo 4 vjeç dhe tashmë është bërë burr. Mirëmbrëma të nderuar miq të emisionit, mirëmbrëma publik që un kam në studio, mirëmbrëma të nderuar shqiptar kudo që ndodheni. Siç ndoqët e hapëm këtë natë pra pikërisht me të gjitha ato momente që përjetuam së bashku një javë më parë në këtë studio, histori të transmetuara për herë të parë, por dhe histori për të cilat ju të nderuar miq ndihmuat nëpërmjet telefonatave dhe informacioneve tuaja. Do të nisim dhe këtë të mërkur duke vazhduar me rastet cilat i kemi lënë pezull nga java e kaluar, por duke vazhduar, duke prezantuar dhe historitë të cilat prezantohen sonte për herë të parë. Historitë të cilat ndodhen pra, ose më mirë kanë ndodhur vite më parë dhe për herë të parë do të dalin në sipërfaqe. Të nderuar miq, përpara se të nisim këtë mbrëmje, unë do të doja të nisnim pra, gjithmonë në sloganin ton, duke u bashkuar të gjithë ju nëpërmjet informacioni dhe ne nëpërmjet kërkimeve tona dhe le t'i them ta njerëz pra ngjirit familjes. Do të fillojmë pra këtë të mërkur me historitë të cilat, siç e thash edhe javën e kaluar, sonte prezantohen për herë të parë. Me ne në studio ndodhet zoti Bukurosh Uka, i cili ka ardhur për të kërkuar mbesën e tij, Ediola Uka. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do të kemi dhe raste të tjera, por unë fillimisht do të doja t'ju prezantoja tre rastet kryesore për këtë mbrëmje. Ndjekim promo dhe kthehemi menjëherë në studio. Sonte në njerëz të humbur do të ndiqni Luljeta Memçaj, ku mbet në eksodin e madh të ardhjes së kosovarëve në Shqipëri gjatë luftës së vitit 99. Jam e përballur vetëm. Zonim janë në një.
largohet nga Shkodra me synimin për të emigruar jashtë shtetit. Por nga ky udhtim, Fran Marku zhduket pa lënë asnjë gjurmë. I tham, Fran, ku po shkon me nën? Këtë fjalë kam thënë. Edhe më ka bërë dhënë ta. E Djola Uka, në fundin e muaj dhjetor 2003, merret në shkollë nga tezja e saj, dhe deri më tani nuk dihet se ku ndodhet. Pra këto janë tre rastet kryesore për Lulieta Mem që ai kanë udhëtuar nga Kosova, zoti Zenun, pra babai i saj me zonjën Hana. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Gjithashtu për Fran Markun, vllai i tij, zoti Geg Marku, ndodhet me ne në studio për të marrë vesh pra se çfarë ka ndodhur me vllain e tij. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Këto dhe raste të tjera të cilat do të prezantohen sonte në studio, prandaj të nderuar miq, unë ju ftoj që të gjithë ju që dini diçka për këtë histori, por dhe për gjithë rastet që prezantohen këtë mbrëmje, ju ftoj të telefononi në numrat tanë të telefonit të cilët i keni të afishuar në ekranin tuaj. Janë tre numra fiks ku ju mund të telefononi dhe të jepni informacionin tuaj. Gjithashtu në dispozicionin tuaj është vënë numri celular plus mobile dhe për këtë dua të falenderoj operatorin e parë shqiptar, Plus Mobile, i cili mundëson vazhdimësin e emisionit Njerëz të Humbur. Ka vënë në dispozicionin tuaj numrin plus, i cili në përmjet të cilit ju mund të dërgoni informacionin në përmjet një mesajji, pra SMS, i cili ka vlerën e një mesajji të thjesht nuk ju kushton. Në dispozicionin tuaj, gjithashtu është dhe posta jonë elektronike, ku ju mund të kontaktoni me ne, t'jepni sugjerimet tuaj, informacionet tuaj, por dhe mund të denonconi rastet tuaj në emisionin tonë. Por ka dhe mënyrat të tjera se si mund të kontaktoni me ne dhe me stafin ton në kohë reale dhe madje edhe në këto momente që ne flasim në emision. Atëherë Bernard, cilat janë mundësitë e tjera nëpërmjet pra website-it apo faqes ton zyrtare si dhe rrjetet social Facebook, me të cilën mund të kontaktojnë në të gjithë teleshikuesit? Po ajta tek faqja jonë zyrtare njerëztumur.al, aty janë dy forma aplikimit të cilët teleshikuesit mund t'i plotësojnë, pra është një për të denoncuar rastet e reja dhe tjetëri për të bërë vullnetar ose bashkëpunëtor i emisionit Njerëz të Humbur për të ndihmuar në zgjidhjen e këtyre rasteve. Dhe po ashtu tek faqja jonë zyrtare në rrjetin social Facebook, edhe aty mund të kontaktoni me stafin në kohë reale, aty mund të shihni edhe video materialet të cilat paraqiten gjatë emisionit, por edhe të rejat e fundit çfarë ndodh në studio për gjithë ata të cilët ndoshta në këtë momente nuk kanë mundësi ta shohin drejt për drejt emisionin ton, mund të marrin vesh nëpërmjet publikimeve tona se çfarë është duke ndodhur në kohë reale në emision. Do të ishte mirë Bernard që ne të falenderonim këtu një grup të madh teleshikuesish, jo vetëm brenda territorit të Shqipërisë, por tashmë në të gjithë botën, të cilët kanë aplikuar formularin tonë për të punuar vullnetarisht në lidhje me raste që ne prezantojmë në lidhje me emisionin Njerëz të Humbur. Ju falenderoj të gjithëve nga zemra. Stafi Njerëz të Humbur do të komunikoj me ju personalisht, me të gjithë ju që keni ofruar ndihmën tuaj në emisionin tonë. Dhe ne vazhdojmë radhën pra të historisë që do të pasoj këtë mbrëmje. Kemi shumë për të prezantuar sonte, por fillojmë pa humbur kohë. Megjithatë, do të ishte mirë siç e dini tashmë në fillim të emisionit ne japim 10 pasaporta televizive. Janë përzgjedhur në këtë mori të madhe rastesh, denoncimesh, historisht personash të humbur, janë përzgjedhur sonte për ju 10 raste pasaportash televizive, për të cilat të nderuar miq do t'ju lutesha në emër të familjarëve, nëse i keni parë këta persona, nëse dini diçka për fatin e tyre, thjesht telefononi. Ndjekim 10 rastet e prezantuara për ju dhe kthehemi më njëherë në studio. Thank you.
Pra këto ishin 10 rastet e para, falenderoj të gjithë ata të cilët kanë filluar të telefonojnë në emisionin ton dhe njërë mos haroni numrat juaj të kontaktit, pra janë vazhdimisht në ekran, janë 3 numra fix, një numër celular ku ju mund dërgoni informacionin në përmjet një mesajji, cili ka vlerë një mesajji të thjesht, por mund të jepni informacionin tuaj dhe në postën ton elektronike. Presim pra telefonata tuaj për 10 rastet që sa po prezentuam dhe fillojmë me historinë e parë të kësaj mbrëmje. Të ndëruar me ishë një histori e cila na vjen nga Kosova, një histori krejt e veçantë, është prezentuar dhe një vit më parë në emisionin tonë. Por, jemi detyruar të ripublikojmë sërish të histori, pasi kanë ardhur disa informacione, kërkimet e stafit e emisionin Njerëz të Humbur kanë vazhduar gjatë gjithsej periudhe, dhe ne jemi detyruar të ripresentojmë pasi kemi ngelur në një pikë kyçe dhe kemi nevojë për ndihmën tuaj. Bëhet fjalë për Hasan Kryeziun. Për një pra zotri nga Kosova i cili ka humbur kontaktin me familjarët e tij në vitin 1994. Në misionin ton ka trokitur pra vajza e tij Lulieta e cila kërkon gjurmët e babait të saj, me cilin nga viti 1994 ka humbur kontaktet. Një histori krejt e veçantë, por do të ishte mirë të gjithë së bashku të njihnim Hasan Kryeziun, kush është Hasan Kryeziu, çfarë ka ndodhur pra me të dhe si kanë humbur kontaktet me vajzën e tij, por dhe me nënën e tij e cila fatkesisht nuk jeton më. Ndjekim historinë e Hasan Kryeziu dhe kthehemi më herë në studio. Në fletët e një ditarit të papërfunduar, duket se ka mbetur një pjesë e tij. Me faqeve të shubrosura dhe kujtimeve të largëta, duket se ai kërkon të rishfaqet sërish. Hasan Kryeziu lindi më 25 mars të vitit 1964 në qytetin e Beogradit, si fryt i martesës së babait shqiptar Avdylit me nënën Cveta. Një pjesë e jetës së tij ka qenë e lidhur me Beogradin, aty ku nisi kapriçot e moshës fëminore e deri tek studimet e shkollës së mesme, me ëndrat e pëlqimet e një djaloshi adoleshent. Megjithëse një fëmijë i shkathët, i dhëm pas shoqërisë, problemet nuk kanë munguar për Hasanin, sidomos ato shëndetësore. Të gjitha përjetimet e jetës së tij, ai dëshiroi që t'i kishte të pasqyruara diku, pasi ndoshta asnjëherë nuk mundi të shfaqte vetveten ashtu siç ishte. Vitin 1978 mund të kishte qenë fatal për mua, pasi përjetova dy operacione të vështira për shkak të apandicitit. Shokët dhe shoqët më vizitonin vazhdimisht. Dhe për një moment vërtet mendova se më donin, por sa më shumë përmirësohesha, e ndjeja se gjithçka ishte ndryshe me të vjetrën. Por ky vit ishte i rëndësishëm për mua, pasi u dashurova për herë të parë. Pasi mbaron klasën e 8 dhe vitin e parë të gjimnazit, familja e Hasanit shpërngulen përfundimisht në Prizren të Kosovës. Një ambient krejtësisht i ri për 16-vjeçarin Kryeziu dhe një përballje me sfidën e afrimit të një periudhe të rëndësishme për historinë e Kosovës. Në mars të vitit 1981 fillojnë demonstratat studentore dhe të gjitha shpresat e mia dhe të familjes time ranë në ujë. Filloi kryengritja e popullit tim me shumë të drejtë, por nga ana tjetër edhe populli serb kishte një urrejtje të ftohtë dhe të fshehtë. Më është dashur të jem mes dy zjarësh, pasi shoqëria shqiptare më shanin pse rria me disa serbë, ndërsa serbët nuk më pranonin sepse isha shqiptar. Nëse dikush e lexon këtë ditar, të pranoj se për mua të ngratin, nuk ishte fare e lehtë kjo gjë. Në moshën 20 vjeçare, Hasan Kryeziu nis shërbimin ushtarak në Kroaci. Pas lirimit, prindrit i prezantojnë nusën e ardhshme, vajzën nga Prizreni, Kimeten. Një martesë bërë pothuajse pa dëshirë, e megjithatë e kurorësuar me lindjen e Lulietës në vitin 1986. Gjërat nuk shkuan ashtu siç duhet,
dhe pas 3-4 vitesh martese, Hasani divorcohet dhe martohet me një zonjë të quatur Enera, me të cilën pati 2 fëmijë. Një sëmundje pa shpegueshme, që ende mbart mister, ja mori nga jeta të dy, vajzën dhe djalin, ende të vegjël. I lodhur nga i gjithë kjo, ai divorcohet sërish dhe në vitin 1992 vendos të emigrojë drejt Hollandës. Vetëm në vitin 1994 ai u bë i gjallë dhe dërgoi një letër për prindrit dhe vajzën në Kosovë, ku thoshte se ishte mirë. Që nga shkurti aty viti, ai humbi përfundimisht kontaktet. Një adresë e gjetur në shënimet e tij, foto me shok nga Shqipëria dhe thashe theme të ardhura gojarisht, thoshin se ai mund të jetonte në qytetin Uppertal të Gjermanisë. Heshtjen e gjatë të ekzistencës së tij e theu një telegram i dërguar nga Hasani nëpërmjet kryqit të kuq francez në vitin 2001. Ku ai kërkonte të mësonte nëse kishte mbijetuar familja e tij pas luftës së Kosovës. Familjarët i kthyen një përgjigje, por mësohet se ajo nuk i ra kur në dorë, pasi ai ishte larguar nga ajo adresë. Po çfarë ka ndodhur me Hasan Kryeziun? Një pyetje që më shumë nga të gjithë e mundon vajzën e tij, tashmë 22 vjeçare. Luljetën e mbetur pothuajse e vetme, me gjyshen e sëmur në prag të vdekjes. Vetëm në moshën 12 vjeçe, ajo zbuloi të vërtetën, se ai të cilin e quante vëlla, në të vërtetë ishte babai i saj. E ndërsa donte që t'i shprehte gjithë dashurinë e viteve të kaluara, ishte shumë vonë, pasi Hasan Kryeziu kishte humbur nëpër botë. Me urimin që të jetë sa më mirë, e bija i kujton Hasanit një ndjesi të shprehur nga veta i, vite më parë, si një urlithse e përjetshme, motiv ngacmues që ai të bëhet i gjallë. Nga kjo martesë më mbeti ajo që mund të mbetej, thesari im i vogël, lulja ime, e vetmja që një femërore që do të mund të doja në këtë botë. Luljeta Kryeziu erdhi në jetë më 25 dhjetor 1986. Pra të nderuar miq, kjo ishte historia vërtet e dhimbshme e gjithë jetës së Hasan Kryeziut, por dhe Luljetës, vajzës së tij, e cila tashmë është martuar, është duke pritur fëmijën e saj të parë. Megjithatë, vazhdon të presi lajme nga babai i saj. Fatkesisht, nëna Hasan Kryeziut është larguar nga jeta dhe gjithë ky material që ju sapo ndoqët është marrë nga arshiva e emisionit Njerëz të Humbur, por gjithsesi jemi sërish këtu për të kërkuar gjurmët e Hasan Kryeziut. Do t'ju lutesha të gjithë ju të cilët ndoshta e keni njohur Hasanin, ndoshta e keni parë diku, të kontaktoni më njëherë në emisionin ton. Ndërkohë do doja t'i japja fjalën Bernardit për të gjitha pra informacionet që kanë ardhur deri më sot në lidhje me historinë dhe fatin e Hasan Kryeziut në emisionin ton. Do të ishte mirë Bernard dhe njëherë t'i bënin publike dhe ndërkohë do doja një lidhje telefonike pra me Luljetën, e cila nuk ndodhet momentalisht me ne në studio, si dhe me korespondentin tonë në Francë, Blerimin. Atëherë, për sa i përket fatit të zotrisë nga Prizreni, duhet thënë se shumica informacioneve që kanë ardhur për të, duke lënë paksa më njanë, po jo në harres, informacione që vinin nga Holanda dhe nga Gjermania, shumica informacioneve për të janë përqendruar në shtetin francez. Dhe pikrisht një qytet të vogël në Trua. Kanë qenë të shumë shqiptare të cilët kanë deklaruar se në mënyrë të vazhdueshme, sidomos mbas viteve 2000, kohën në të cilën edhe përkon me një letër, e cila një interesim që ka ardhur familjes nga kryqi i kuq, sipas të cilit Hasan Kryeziu ishte interesuar për familjen, për gjithë të cilën nuk e mori kur, ndoshta për shkak edhe disa burokracive që për hirës vërtetës ndodhin edhe tek kryqi i kuq, nuk e mori këtë përgjigje në kohë dhe ndoshta kjo duhet ta ketë dëshpëruar shumë, mund të ketë ndikuar edhe tek gjendja e tij psikologjike, sepse shqiptarë të shumt nga qyteti Trua në Francë deklarojnë se në fillim ka qenë një zotri normal, sigurisht ndoshta jo me një punë edhe i sistemuar shumë mirë, i integruar në shoqëri, por deri diku normal.
ndërsa në vitet e mëvojshme flasin për një zotëri i cili ka qenë krejtësisht i transformuar, njëri i mbetur rrugëve pa një shtëpi që mbahej kryesisht me ndihma që mund të jetë shteti, por gjithsesi nuk dihet se çfarë ka ndodhur me me të. Nuk kemi të sigurt për këtë lajm, por thjesht flitet për një person të ngjashëm shumë me Hasan Kryeziun, edhe njëri im duke ndjekur pasaportën e tij televizive, sot ai duhet të jetë 48 vjeç. Dhe nga shkurti vitit 1994, ka humbur kontakti me familjarët e ti nga Holanda. Me gjitha të, në përmjet kryqit të kuq franceza, a i ka kërkuar, pra ka kërkuar vajzën dhe nënën e ti në Kosovë, nuk ka marrë asnjë përgjigje për i tyre, ndoshta në të njëjtën kohë ata kërkonin njëri tjetrin, pasi edhe Luljeta me nënën e Hasanit e kanë kërkuar, kanë dërguar një përgjigje në përmjet kryqit të kuq francez, por ndoshta kjo përgjigje nuk ka shkuar asnjëherë në duart e Hasan Kryeziut, i cili ndoshta mund të ketë menduar diçka më tragjike për familjen e tij, pasi mos harojmë është kemi të bëjmë edhe me luftën e Kosovës në vitin 1999, ai nuk ka marrë vesh asnjëherë se çfarë ka ndodhur me familjen e tij, me vajzën dhe me nënën e tij. Megjithatë, jemi sonte këtu për të bashkuar pra këtë familje, për të bashkuar Hasan Kryeziun me vajzën e tij. Faktikisht është shumë e vërtetë ajo që sapo that, sepse ka patur shqiptar të ndryshëm të cilët flasin për zotrin i cili ngjason me Hasan Kryeziun dhe ne shpresojmë shumë që të jetë ai për cilin flasin. Theksojnë se ky person, pra që e shihni shpeshherë nëpër rrugët e qytetit Troyes në Francë, shpeshherë nëpër biseda thoshte se e di që familja ime ka humbur e gjitha në luftë në vitin 99. Sepse ndoshta, siç e thatë dhe ju, nuk e mori vesh asnjëherë të vërtetën se çfarë kishte ndodhur me pjestaret e pak të familjes që i kishin mbetur, me nënën e cila sot fatkesish nuk jeton më dhe me vajzën e cila në mënyrë të vazhdueshme interesohet për fatin e ti. Po ta shikosh pra dhe nga insertin që ne sapo dham, gjithjeta e Hasanit ka qenë vërtet e vështirë, me shumë probleme e cejake, udhtime nga Beogradi në Kosovë, ndërkohë kur ai pra mori veten dhe mendoi të krijonte një familje, prap ëndrat e tij u përmbysën. Në këtë mënyrë, pra i vetmi person i cili i ka sjell gëzim në këtë jetë që dëgjua dhe nga ditari që ai ka lënë dhe ky ditar fatmirësisht ndodhet në duart e Luljetës, pra të vajzës së tij, e cila shumë vite më vonë ka marrë vesh se personi për cilin ajo mendonte se mund të ishte vllai i saj, ka qenë babai i saj. Asnjëherë Hasani nuk ka guxuar t'i tregojë të vërtetën Luljetës, nuk ka guxuar t'i dalë pra hapur dhe t'i thotë po un jam babai jot. Prandaj ajo tërkohon ka ditur pra për prindër gjyshen e saj dhe gjyshin. Megjithatë, një herë pra Luljeta është rritur tashmë, i ka kuptuar të gjitha arsyet, ndoshta edhe kushtet si dhe rrethana që kanë detyruar Hasanin, pra të mos dilte asnjëherë hapur, por gjithsesi ajo pret që të paktën një herë të vetme në jetë të bashkohet me babain e saj. I vetmi person që asaj ka ngelur në këtë botë është Hasan Kryeziu. Të shpresojmë që ai është gjallë dhe të jetë diku. Jo pa qëllimin e sot kërkojmë ndihmën e të gjithë juve që na ndiqni nga Holanda por dhe Franca, sepse këto kanë qenë dy vendet ku ai pra nga Holanda ka humbur kontaktet, por nga Franca ka dërguar kërkesën nëpërmjet kryqit kuq francez, siç e dëgjua dhe nga Benardi në zonën e Troyes, në qytetin Troyes, ai është parë nga shumë persona. Për këtë arsye ne do të ishte mirë pra të bënim një lidhje me bashkëpunëtorin tonë në Francë, zotin Blerim Zeneli, dhe që i ri, më falni. Atëre, e kemi Blerimin në linjë. Derisa të lidhemi me Blerimin, Benard. Ajda, unë do, derisa të bëjmë lidhje me Blerimin, unë do shfrytëzoja rastin të përshëndesë dhe të falenderoja shumë shqiptar të cilët na kanë ndihmuar vërtet për kërkimet e Hasan Kryeziut në qytetin Troyes. Unë do të them vërtetësisht se si kam rënë në kontakt me disa prej tyre. Thjesht i kam kontaktuar në mënyrë rastësore nëpërmjet rrjetit social Facebook dhe çuditërisht, si thonë ti, asaj fjalës kam qelluar në shenjë sepse ishin të gjithë persona të cilët e ndiqnin emisionin Njerëz të Humbur. Biles ishin dy familje të cilat emigruar prej shumë vitesh atje, kanë bërë çmos për të kërkuar rreth fatit të Hasan Kryeziut. Dhe doja t'i falenderoj nga zemra për gjithë përpjekjet e tyre për të rënë kontakt me këtë zotëri. Dhe me që jemi pikërisht në këtë pikë, për sa i përket rrjetit social Facebook dhe faqes zyrtare tonë në këtë rrjet, pra Njerëz të Humbur, dua të falenderoj të gjithë ata të cilët janë bërë anëtar dhe kanë ofruar sugjerimet e tyre, informacionet, këshillat e tyre në adresë të emisionit tonë dhe të gjithë rasteve që ne prezantojmë. Ndërkohë, shpresojmë sonte ndihmën e gjithë shqiptarëve që na ndjekin nga Franca dhe pikërisht nga qyteti Troyes i Francës. Kalojmë pra tek lidhja, e kemi Blerimin në linjë. Blerim, linja nr. 1 regjia, Blerim, mirëmbrëma. Përshëndetje nga Shqipëria.
Përshëndetje, mirëmbrëma e ndëruar Aida. Atëre Blerim, fillimisht unë duat të falenderoj për gjithë punën tuaj që keni bërë prapë për sa i përket rasteve që ne kemi kërkuar ndihmë në Francë. Dhe shpresoj që edhe këtë, pra për këtë histori të kemi ndoshta përfundim të mbarë. Gjithsesi jemi të obliguar njëri të ndihmojnë tjetrin. Aida, me gjithë kënaqësi të veçantë, sigurisht që ka marrë edhe shkresën sa përket kërkesës zotri Hasan Kryeziut. Në fakt, në radhë parë unë kisha për ta përshëndetur gjithë stafin punues të cilët të bëjnë një punë të palodhur për gjitha nënat, gjithë vëzërit tanë të cilët kërkojnë më të dashurit e tyre. Unë do të them që me marrjen e lajmit të Hasan Kryeziut, i cili kishte humbur edhe kontaktet nga trua e Francës, në radhë parë unë përshëndes të gjithë bashkëpunëtorët të cilët na ndihmojnë në rastin e zbordës së patit të zotri Kryeziut, një telefonat të cilën kisha unë sot, domthonë ishte një telefonat e rëndësishme për familjen Kryeziu, sa i përket kryqit të kuq francez. Po. Ndoshta dikush nga bashkëdhëtarët tonë me qytetet trua të Francës, na dëgjojnë këto çaste dhe na shikojnë këto çaste, nuk është dashur për shkak janë shkuar dhe kanë kërkuar ndihmë tek kryqi i kuq. Do të shkohet tek kryqi i kuq internacional. E cile nga ai kryq i kuq internacional ka shkruar edhe letër vetë Hasanin ato kohëra në 2001-ën. Andaj sot, kam pasur një lidhje direkte me kryqin e kuq francez, ku ne jeti falimderoj shumë, pro kryq i kuq është retablissement de ligne familiale. Ky kryq i kuq është lajmëruar një zonjë, e cila shfryzëratën ta përshëndes Claire Tapres, e cila më ka njoftuar se Hasani deri në vitin 2003 domthon ka qenë në kryqin e kuq dhe ka marrë ndihmë në kryqin e kuq. Deri në vitin 2003 pra ka qenë në kryqin e kuq i regjistruar dhe ka marrë ndihmë, gjithmonë flasim për territorin e Francës apo jo Blerim? Gjithsesi ka marrë ndihmë, ka marrë rroba, ka marrë që besa edhe bukë për të ngrënë në kryqin e kuq francez. Mirë po, zonja Claire më të regoj përka shumë se si shkojnë këto punë në njërë zyrtare për të ranë në gjumët e zotëri Kryeziut. Ma dha një adres, e cila ishte adres në Kosovë, dhe ma në qytetin e Prishtinës, ku një kontaktova dhe me kryqin e kuq internacional në Kosovë, dhe dërgohë dosjen e tina, sepse u dash të kalën për mes kryqit të kuq në Kosovë, për të kërkuar të fanë Francë. Dhe ma dha unë me të zonjën Klerë, bëna një lidhe drejt për drejt në Kosovë atje, dytë së bashku, unë njoftuan dytë së bashku që sa do pak, ta bëjnë kërkimin mes kryqit të kuq, mes dy kryqave të kuq, kryqit të kuq në Paris, po ashtu edhe në Prishtinë. Tashmë unë pres vetëm fjalë që përgjigjen nga ta, nga institucionet franceze, po ashtu institucionet kosovare aty në Prishtinë. Kjo përsa i përket rrugës zyrtare dhe përsa i përket kryqit të kuq, apo jo? Në lidhje me pra prezantimin e historisë Hasan Kryeziut, fotos të tij në emisionin ton, a ka pas në një tentativ, në një telefonat që është bërë edhe në radio në tuaj, apo jo Blerim, sepse ju keni një radio për mërgjimtarët shqiptar në Francë? Po, ashtu po, në radio mërgjim në kanë arritur shumë, do më thonë edhe, më ndohet se është parë në qytetin e Troas, si sta dhe Bernardi, ku një herë të theksohet se Hasani është me të mbetur, apo ka shumë, është do më në gjendje jo të mirë, psikologike, pro kanë deklaruar edhe shumë persona që është parë në rrugët, në sapat, në dorë. Sigurisht to edhe vërtetun shumë bashkëdhëtarë të cilët nga trua e kanë parë edhe në një kebab i cili mendohet se çdo herë shkon atë kebab tek një tyrk dhe për të ngrënë kaftjallën aty. Kështu që unë bëj thirrje për të gjithë bashkëdhëtarë tonë me qëndrim në trua të Francës, sepse trua në Francë nuk është edhe largë Parisit, i ka ca kilometra afër Parisit. Është qyteti madhë Truaja, Blerim, është qyteti madhë sa rreth sa banorë mund të ketë? Është, a i dhe është një të dimat, mirë po, ofër e kanë Parisin. E kuptoj. Dhe më thonë, të gjithë ne si Kosovarë, sigurisht edhe kjo zonja Klerë, i tregova paka shumë se tek ne në Kosovë nuk i jatin fortronësi këtyre gjërave. Kështu që unë sëtë kam tjerë me këtë zonjën Klerë, së bashku është prezentuar kjo, dhe së bashku jemi duke e kontroluar gjendjen kështu në njërë zyrtare, sepse ati të nëjnë Kosovë i gjujnë doset nuk interesuan farën, ndo shtë është bënë do njëherë do një donëncim nga vajza e Hasan Kryeziut, mirë pa kanë gjurë, nuk ka kanë kontrolu fare, kam ronë gjurë edhe me petritin,
e cili dhe mon ishte punonës në vitin 2001 në kryqin e koqë në qytetin e Prishtinës, po? Ku dhe ka njoftuar Lulietën dhe ka treguar se Hasan Kreziu ka dërguar letër, dhe më thonë, për mes kryqit koqë. Pat kecërt, Petriti tashmë nuk punon në zyret e kryqit e koqë, me po ne do të bëjmë edhe mëtutje këtë përkimet, jo vetëm për Hasan Kreziu, por edhe për shumë rast të tjera. Shpresoj të na ndjeki sonte, sepse është ndoshta personi kyç i cili ka marrë këtë letër nga Hasan Kreziu për të kërkuar vajzën e tij në Kosovë, dhe ndërkohë asnjëherë përgjigjja nuk ka shkuar mbrapsht, pra nuk ka shkuar tek Hasani. Këto është një problem, sepse domthonë ju e dim se cilin nga ne se kur ndrohet adresa, domthonë nuk mund ta marr asnjë letër. Sigurisht që Hasani në të kohëra Hasani ka ndrohet adresën dhe këtu që ndron problemi. E kuptoj. Atëherë, unë Aida nuk do të zgjas më tepër, do të jemi në gjund, sigurisht që do të kërkojmë të gjithë ata të cilët unë i kam dosit për Francë këtu, me ndihmën e bashkëdhëtorëve tonë, me ndihmën e vëllezërve tonë të cilët qëndrojnë në Francë, do të mundohem që të zbardhëm fatin e të gjithë atyre të kërkuarve. Blerim, unë të falenderoj, do të jemi në lidhje të vazhdueshme sonte, në qoftë se do të kemi diçka konkrete të re si ju, por dhe ne këtej nga Shqipëria në lidhje me fatin e Hasan Kreziut. Gjithsesi. Të falenderoj, të përshëndes. Natën e mirë. Atëherë ishim në një lidhje direkte me korespondentin tonë në Francë, zotin Blerim Zeqiri, i cili siç e dëgjuat vazhdon kërkimet jo vetëm për historinë e Hasan Kreziut, por dhe për raste të tjera. Të nderuar me që unë pres telefonata tuaja, nëse ka shqiptar në qytetin Trua të Francës dhe e kanë parë Hasan Kreziun, është momenti që ju të telefononi tani për të lidhur Hasanin me vajzën e tij. Ndjekim një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe kthehemi menjëherë në studio. Plus, të përket ty. Edhe një herë, çfarë keni thënë? Po. Që atërë pra nuk i keni parë ma. Thank you.
falenderoj shumë zotri. A mundet ta thoni këtë që më thatë mua ta thoni, ta tregoni në ajër se ndoshta na ndjekin dhe shqiptarë të tjerë nga Truaja dhe mund ta dinë këtë histori. E kuptoj. Falemderit shumë. Faleminderit. Unë ju falenderoj shumë zotri, ju lutem mos e mbyllni telefonin për të folur me gazetarët. Bashmiru pafshim. Faleminderit shumë. Ta shpresojmë, le ta shpresojmë. Ju falenderoj. Gjithë të mirat. Miru pafshim. Të nderuar miq, ju kërkoj ndjes, pasi patëm një telefonat shumë të rëndësishme nga Truaja e Francës, në lidhje me fatin e Hasan Kryeziut, një zotri i cili e ka njohur Hasanin, janë takuar me të deri në vitin 2000. Na tregoi një histori jashtëzakonisht të dhimbshme për Hasan Kryeziun, të paktën sipas zotrisë dhe djalit të tij me të cilët kanë qenë shumë të njohur pra me Hasanin, janë shëqëruar me të, rreth viteve 2000, Hasani ka bërë një vetvrasje pra, të paktën si mbas zotris në i cili është duke vazhduar pra bisedën në këtë momente me Silvën, ka prerë damarët dhe është të shtruar në një spital në qytetin Trua, të dy zotrin, pra zotria i me cilin ne po flasim se bashkë me djalin e tij, kanë shkuar, i kanë shpërtuar jetën, dhe duke pra e ngushëlluar, duke i thënë se jeta vazhdon, ke për ta gjetur familjen tënde, diçka do të ndodhi, ata mund të kenë shpëtuar mbas luftës të Kosovës, pra vërtet një histori e dhimbshme, e cila ka ndodhur në qytetin Trua. Hasan Kryeziu ka qenë shumë i dëshpëruar, sepse nuk ka marrë asnjë lajm nga vajza e tij dhe nga nëna e tij, të vetmet njerëz që i kanë ngelur në këtë botë, dhe ndoshta kjo e ka çuar gjithë këto probleme të grumbulluara njëra mbas tjetrës e kanë çuar për të kryer atë akt, pra aq tragjik për të, por gjithsesi kryesori është se ka shpëtuar. Zotria ka folur dhe më vonë me të e kanë takuar dhe disa herë të tjera, por më tej nuk kanë marrë vesh asnjë lajm. Përpara një jave zotria ka shkuar në prefekturën e qytetit Trua për të kërkuar se çfarë bëhet Hasan Kryeziu, ku është adresa e tij momentalisht. Por gjithsesi nuk ka marrë asnjë përgjigje pasi nuk janë familjarët e Hasan Kryeziut, ndërkohë që ne do të lidhemi ndoshta më vonë dhe me Luljetën me vajzën e tij për të vazhduar procedura se si mund ta kërkojmë në prefekturën e qytetit Trua. Siç e shikoni një histori vërtet e dhimbshme, falenderoj zotrin i cili telefonoi dhe nëse ka shqiptar që na ndjekin nga Truaja, nga qyteti Trua i Francës, e kanë njohur Hasan Kryeziun, e din ku ndodhet momentalisht, do t'ju lutesha të kontaktonin menjëherë me emisionin ton. Atëherë kemi ndonjë lajm tjetër, ndonjë informacion tjetër për momentin? Do të jemi në pritje dhe ne të nderuar miq që presim telefonatat, informacionet tuaja për fatin e Hasan Kryeziut, por dhe për raste të tjera që ne prezantuam nga fillimi i emisionit deri në këto momente dhe kalojmë në një histori tjetër. Në këto momente do të kalojmë në qytetin e Shkodrës për t'ju treguar historinë e Fran Markut, i cili u largua një mbasdite nga shtëpia e tij pa lënë adresë dhe që nga i moment gjurmët e tij humbën. Por kush është Fran Marku dhe çfarë ka ndodhur me të? Këtë historinë e mësuam pra në qytetin e Shkodrës, pra në familjes së tij dhe këtë duam ta ndajmë dhe me ju të nderuar miq. Prandaj le ta ndjekim insertin dhe kthehemi menjëherë në studio. Jeta të sjell shumë të papritura dhe fati duket shpesh i pamëshirshëm me ne. Ishte viti 2007, kur 28 vjeçari nga qyteti i Shkodrës, Fran Marku, largohet nga shtëpia e tij pa lënë asnjë gjurmë. Ai vendos të marrë hapat e panjohura, duke lënë pas vetëm kujtime të heshtura për familjen, e sidomos për nënën, e cila e kujton me lot në sy.
kur e nisë më shkue, e kam pas. Të dalë për shkia, të matë kuqët. Ato kuqët më mësëte, kur i matë e ka një herë, të të nënë, të i kam njështë atë të pëmbinë për më rinë një në kërë. E po është i matë ato kuqët, po më të thashtë për dhe ato dalë me nëjë shokë, po asë vërë nuk është të dalë asë një herë. Dirësa e rëdha unë i matë i kuqët, taj edhe unësë. I thamë, Fran, ku po shkon me nënë, këtë fjallë ja kam thamë. Edhe nuk ma thke imi në këshirë. Ha, po asë nëna, ku po shkon, ka zhvuën i kam thamë, edhe ma ka bojnë herë me dorë. Kështu. Nuk ishte hera e parë që Fran i largohi nga familja e ti. Qeshori vitit 2003 dhe shtatori vitit 2006 ishin vitet që mbajtën largë familjes. Shteti italian dhe ai grek nuk i dhanë atij atë çfarë kishte planifikuar. Para se të largohet përfundimisht nga Shqipëria, që të humbte kontaktet, 3 vjet përpara ka punuar në Itali. Në Itali të vllajëve dhe të motra. Qenoi atje 2 vjet e gjysë, kishte punë çdo ditë me vllajën, kishte një punë tran, kishte një punë që punoi në drum atje me vllajën, vllajë vazhdon pa punë atje. Edhe Venës të këthehet në Shqipëri se u martu këtë vlaj që ishte me te, atë kohë. Mas një 5-6 ditë, shmazdas, mësa 10 ditë ashtu. Vjene një rionë e thote, do të baj një grupë, thote, për të një spërtik për Greqi. Në këtë kohë në Greqi kësë kështë letra. Se një atë në gjanë edhe në Itali ishte pa dokumenta, thore, kulta. Edhe nuk i pëlqej, nuk i ka pëlqej, për dhe i sa u këthy edhe vlajt i kishte pas tana atje se nuk më ka pëlqej shumë puna, edhe Italia. Shkoj atje, arriti të vlezit, punoj me ta, tre muj ka punu atje deri për kryshlinje për vit 3, edhe u këthy për festat fundvitit. Jetën që nuk mundi të ndërtoj jashtë kufinve, e këthyën atë në vendlinin e ti në Shkodër. Një telefonat bëri që ai të largohej përfundimisht nga familja pa lënë asnjë shenjë jete. Vinte çdo ditë vinte në Shkodër te puna e ma. Ti rrinte 5 minuta, 10 minuta, pishna kafe bashkë aty dhe delte. Thotë mu gjek, thotë un nëse mund gjem ndaj punë, thotë do i intereson për punë këtu. Në rregull, thonë kishëm një shok që kishte i lokal të madh në Velipoj. Edhe i thëmë, ndojtë më përmarë me qëratë lokalin, për në gjatë beshti, orë satë një maj, për një maj. Ja, trenet për para, si ti këti, kishte bleni bilardet vogële dhe lunë të medialin tem këtu. Edhe vjen këti, tësh, për të thëmë se që dhe dojmë me lokalin, jo për nështu. Edhe i thëmë, fërënë, ato arë koha kontratë, si thashë, se më të të nënshkuj kontratën, i thashë dhe në teri, për me një shkuj. Më thote, gjek, thote, i ka një dy dhomë, dy garsonjera që i thëmë në kështo, dhoma, thote, për i ka i lokali, thote, mrapa, thote, më interesëm e të, thote, nëse na jep edhe ata dy dhoma, të shëqnume, pa, me një të lek, thote, po marim, thote, për nërë shizdi që më thëmë, thote, është ma dredhë, thote, është diqa pasa lujt në trurin e ti. Edhe pse kanë kaluar vite, a krepat e orës për familjen Marku kanë ndaluar. Asgjë nuk ka ndryshuar për ta. Nëna vazhdon ta presë sërish atje, ku dha për shëndetjen e fundit. Pra të nderuar miq, kjo është historia e Fran Markut dhe dhimbja që familja e tij përjeton për vitet e tëra pra, për zhdukjen e djalit, se çfarë ka ndodhur me Franin, këtë duan të mësojmë këtë mbrëmje. Do të ftoja të gjithë ata që na ndjekin nga Shkodra, sepse Frani ka humbur kontakti me familjarët e tij, është larguar nga shtëpia dhe nuk është kthyer më. Siç e thashë në fillim të emisionit, sonte kemi të ftuar vllajën e tij, zotin Geg Marku, më mbroma edhe një herë, mirë se ka ardhur Geg. Pra, un do të doja të le të marrim gjërat nga e para. Në fillim, pra në çfarë zone të Shkodrës ju banoni? Për të gjithë ata persona të cilët ndoshta na ndjekin dhe e kanë parë të ditë kur ka dalë nga shtëpia. Në rrallë parë ju uroj për emisionin. Faleminderit. Na banojmë në një hymje të Shkodrës, në Bërdic, të Horopi Bërdic. Në Bërdic, si përmet Shkodrës. Ka 12 vjet që jetojmë aty.
Se ne jemi nga fshati Vig, nga Vigu i Shkodrës po ashtu, po kemi 12 vjeç na largu për. Aje, si që tha edhe ma në kronik, aje kishte punu rrëth 3 vjetë në Itali, të vlej, edhe të motra dhe në Greqi. Largimi ti ka qenë pak si absurd, se aje erdi për fund festat e fund vitit, nuk kishte si mendim për mu largu. S'kishte planifikuar gjë. Nuk kishte ne planifikim, se përderisa ati nuk i kishte pëlqy puna edhe në Itali, edhe në Greqi, ku shkojte vëllezërit e tjerë, ai nuk ma kishte shpresë se do të largohen prapë. Në bazë kontakteve që kishte në familje, unë isha në punë çdo ditë, po kur vishë në darkë, nuk kishte thënë ne i gjanë se unë interesohem për punë tjetër kundë. Se edhe ku të shkote s'kishte, se unë vëllezërit ishen gjithë në Greqi, 4 vëllezër ishen në Greqi, 2 ishen në Jashtë, ishen në Itali. Dhe s'kishte ne i bazë tjetër. I pasa pa thënë në nusës teme, të puna, ja 10 ditë pora që me ikë, dhe iku dhe largohëm për largë. Kam pagu pak pare, kështë të thëmë, të qatë 1500 euro, tjera do mi pagu një shëk. Pra, këtë gjë e ka shprehur, se ka dashur të largohet largë. Se do të largohet për largë. Këtu kemi një kontradikt, pasi Frani gjatë kësaj kohë ishte pa punë dhe planifikonte të merte një dyqan me qira në Velipoj, apo jo? Pra, në të njëtën kohë që a i planifikon të për të larguar, në të njëtën kohë... Në ishën programë të unë... Zakonisht ka qënë tip pra i cili... Jo, une paka shumë nuk mund të thamë se qëfar tipit ka qënë, se unë kam jetu vite, gjusht 93-shin kam qënë jashtë vetë, edhe në periullën kur unë kam jetu në emigracion, Frani ka qënë shumë i vogël, edhe nuk e di as vetë qëfar tipit ka qënë për të thanë një... me ndalë një konkluzion. Por... Kjo ju ka për përshtypi, apo jo? Ka për përshtypi, se aji derin ditë të funit që i ku më thote ishte në takërt për vazhdu punë. Kur bashkëshortja jua ju ka thënë se i ka shprehur pra këtë fakt, se ka dashur të largohet shumë largë. Ja ke thënë vetë Franit pra... Jo, unë që ja kam thënë se unë nuk e kam ditë. A, kjo ndodhe më vonë basi... Jo, i ka thënë vetëm në sisteme dhe i ka thënë mos i difto gegë, sas babë, sas nëndës, mos i difto në familje. Ajo ka zvarrit 5-6 ditë, mrapa në i ka thënë atë ditë që unë nuk isha në diqani, ka thënë përfunimisht unë largohëm për të nesërmen. Po atë ditë që u largua, pra? Po, jo për të nesërmen, a ju largohëm bas dite. Erdhen për i diqanit, se unë nuk isha në punë atë ditë, shkova i mora në bacalak në hymet qitetit, me makinë, dhe erdhen në shpi. Mas një orët, e poshtë largohet në... Jo, është në borë, e po është edhe me një cingare, bile që si gisha po të pi dohan kursa, e se pi të dohanin, asë alkoholin, asë i gjo është. E shofë, në pamjet, për gjithës me kështu, u dukte shumë i stresu ma cingare që po pi të dorë. Mirë po mu nuk bëni për shtypja e punë, thashtë po del katë për kafe e gjase, edhe vonë si ishte shumë, rrëthorës 4 mas ditës. Edhe vetëm kam një nanën që e ka thirë, Fran, ku po shkoni, thëtë? A i si ka këthyrë për gjithë? Atë episode kam pa unë komplet për e të porta. Ma disë ka këthyrë as kokën? Jo, nuk e ka këthyrë as kokën, nëse kam pa adhonë që ja ka bo me dorë kështu dhe nuk e ka këthyrë. Ka ura 8-9 e dorëks, mos e u bo vonë, i tha me grusë. A di gjo, mos e ti erdhë me te, i thosh, se a erdhë në Shkodër edhe së nesë nga thënë e gjo. A di në e gjo, të ka thënë e, thotë, po mërë thamë, tha po, më tha se do të njësëm për nesër, tha jo për sëtë. Mirë, po pak për para i kishtë të bani i telefonat, në dhomë. Telefonat, bukur gjatë, se me ka folje dina i. Përfunimisht, masasaj telefonatet, nësë kina pas asë një loj kontaktit mamete. Mëtej, shkuat në polici për të bërë denoncim, sa kohë kaluan pra që nga... Faktike, kam shku në polici masë dy mëshë, jëmë aparë. Të pritë se hajtë se po, se mos këthejë da mërë në telefonë, mos ta baj publika, gjë. Kam shku në polici, kam bërë denoncimin, bëllëm, fillim më thonën, mos e banë denoncimin atë shpetë, edhe kam pritë edhe i mujë tjetër. Mas një mëshë, mas tre mëshë, fix, kam shku, kam bërë denoncimin. Banën ata kërkimit e veta dhe më thonën me emnin Fran Marku në ata ditë nuk ka kalu asë një përsen.
I verifikuar të gjitha. Atë ditë që ai ka larguar, është larguar, më tej kur ju jeni interesuar në shtëpi, kishte marrë ndonjë mjet identifikimi me vete, pra ka marrë? Ka marrë vetëm pasaportën. Pasaportën. Po, pasaportën nuk e kena gjetur atje. Leks më mërmenja se ka marrë, se i ka gjetë nusja se robot, i kishte një dollap të dhoma jeme. S'ka marrë me vete asë roba, asë lek, asë gjithë përveç pasaportës. Edhe aty ja gjetë një tuk 500.000 lek, dhe ashtu si i ka pas lek të vete aty, jenë gjetë pa prej këna, i ka aty. Edhe lek nuk ka marrë përveç atyne që i ka thënë nusës 1500 euro i kam pagu, tjerat mi pagu një shokë. I kështë të thënë, do shtaj ndo një destinacion se ku absolutisht asë gjithë, thjesht largë. Ja, largë, masë një vidit kena marrë vesh nga një djallë gjatë, atje në Volës, se i ka thënë, ja ka shprej ati, se ka një shok në Zvicër, në Angli që bënë ata levizit e ti. Në Shkodër ka pas rreth shoqëror, pra ka pas shok frani me të cilët ndoshta mund të planifikuar diçka. Normalisht do të ketë pas shok, po aty lagje erën bërditë se i kam pyet gjithë atë shoqërinë e ti. Shumica janë në Itali, janë largu, janë në Itali, në shtetet tjera të Europës, por gjithë në bazë dhënave që kam pas me ta bisedimeve, nuk më kanë shpreh në i gjahë për te. A i është larguar në datën 30 janartë 2007, apo jo rrethorës 4 mbas dite. Gjatë momentit pra që është larguar, a ka dalë në një dëshmimtar, apo në një person nga lagja, nga rrethi shoqëror, apo nga ta afrëm, që mund të aketë parë mbas kësa jore? Absolutisht asë një. Nga jo ditë, asë nuk ka dalë asë një nga lagja, asë nuk kena pritë asë një loj telefonatet, asë një loj informacionit. Për fatë keq edhe sigur rrënd jetë diqa, si ashtë të padikur, por në asë një mënyrë, asë një loj informacion. Nuk ka dalë asë një person që i ka parë, pra që nga e momente, deri sot e kësa e dite, ju nuk keni asë një loj informacioni. Asë një person. Edhe telefonin e vetë e kalani, ka fanë djallit, si që të djallit e më thotë, ma kalan nga fanë kur t'i ku unë, telefonin të lanë t'i jetë. Dhe ajë numër vazhdo në... Po, ajë numër vazhdo në t'jetë prapë. Po, e mban djali ju e të telefon. Si ka rohë ati i numër i kërkush. Atë ditë si ka qënë i veshur? Atë ditë ka qënë i veshur me roba kompleti. Ishte funi janarit edhe ka dalë me roba të bardha. Kishte i palë pantolon e gjingës atë bardha, atletet bardha, edhe i gjiboks të mirë të bardhë që e patë marë në diqen tem. Edhe i kapelit bardhë. Komplet të thusi se unisë për më shkumë në avion. Po për ikeni, ka thënë një fjalli, ka thënë në sisteme, ikeni e kam 1.000.000%, ka thënë. Tësh, qëfar iket ka pasaj 1.000.000%? Nuk e di. Nga 2007 e derim sot pra, kanë kaluar 5 vjetë, dhe ju nuk keni absolutisht asë një lajmë. Nëse shpresojmë që ajtë këtë kaluar vërtet, si që ka thënë që ikeni e kam të sigur, dhe ndoshta mund këtë kaluar, mund këtë shkuar në Zvicër, me që e ka shprerë këtë fjalë, pra tek djali gjaxhaj tuaj, në qo se është diku, në një destinacion që ne jemi duke kërkuar sonde, qëfar do t'i thosh? Të shënë rallë paru në franit do t'i uroj që t'jetë diku, t'jetë gjallë, t'jetë shnoshë mirë. Pastaj i franit që do t'i thëmë këtë pak dhimje për ata prej njerë që i kalan, ata janë ma krisorë, ka 5 vjetë, që baba, nana, e presit. Dhe është nërmale, që nëse na një frani, sonë të, në i shoki ti që e një frani na ka pas kontakte me të, na bojnë pak të një telefonat. Nuk dëna me hynë punën e franit, asë njëtën e franit, se gjdo njëri ka jetën e vetë, zgjedhë rrugën e vetë, dashti pa dashti, atë pyt, asë pyt, gjithë kush ka drejtimin e ti, i uroj gjithat mirat në ata drejtime që ka njës, por do t'i thaja vetëm për hirë prindvit, babset, nansë, aman do t'i lutësha, do t'i lutësha aman vetëm një telefonat, se nëjna familje malë, jemi nga 6 vlasën me franin, edhe një motër, edhe baba nana, e presim gjithë, prejt baba, prejt nana, presim vlesit, prejt motëra, e presin njipa që e kanë dashtë aqë shumë edhe e dunë, ku do pysin për të interesohen e qajnë. E pret djali e mirë se ka posë gjithmonë fiksim atë fmi. E pret. Edhe i thamë franin se
paktën për një vjet e gjys deri kur ka filluar të largohet. Djali ka pa kalu, ka qenë terrorizuar shumë. Mm-hmm. Ma atë rast. Ka qenë i mblidhur apo jo? Ka qenë i lidhur shumë mas vllajtim. Se mm-hmm. Ne ishim gjithë në emigracion, vetëm ky ishte i vogli në shtëpi, mm-hmm. Edhe e ka rrit, sa do të them se ka shtrit me të. Mm-hmm. Edhe ka qenë myll djali për i vjet e gjys deri kur filloi se jeta ban vetët. Patjetër. Ka qenë myll shumë në vetë djali edhe. Mm-hmm. Dhe gjithmonë ka pritur që ai të kthehet apo. Edhe prit prap. Madje edhe nga inserti nga vizita që ne bëm në Shkodër, mamaja vazhdon ta presi apo jo te dera. Mamaja vazhdon ta presin, mamaja është ka 2-3 vjet që tash me ilaçe zemrën 3 herë në ditë. Mhm. Çast. Është nana është nan llogaritë ajo punë. Një natë të mungoj në shtëpi, është normalisht që do të shqetësohet. Jo 5 vjet kena hyrë gjashtë. Mhm. Ndërkohë që unë shpresoj që sonte të kemi lajme të mira dhe kryesori është që Frani të jetë gjallë. Pastaj të tjera del nga del rregullohen. Megjithatë unë do doja të pyesja gazetarët gjatë të gjithë kësaj historie, nga kërkimet që ne kemi filluar pra të bëjmë, ku jemi me të dhënat, Seda? Pasi, po, Kërkimet ne kemi filluar që në Shqipëri, pikërisht në Shkodër, pasi ai që aty ka shkëputur kontakt me familjen. Pikërisht doja të saktësoja, ai ka humbur kontaktin në Shkodër. Ka dalë nga shtëpia dhe nuk është kthyer më. Nuk dihet më asgjë për fatin e tij. Jemi interesuar në policinë e Shkodrës, që nga momenti që është bërë denoncimi nga familja e tij, nga verifikimet që ata kanë bërë dhe deri ku kanë arritur ose nëse kanë arritur të marrin informacionin se ky person është larguar jashtë kufive shqiptare apo jo. Mm-hmm. Kemi marrë përgjigje zyrtare nga policia e Shkodrës se me këto të dhëna ose me duke u bazuar dhe në foton e Fran Markut, nuk kanë arritur të marrin asnjë informacion se ky person mund të ketë kaluar kufirin shqiptar. Mm-hmm. Të paktën me këtë identitet apo po, jo? Po, të paktën mm-hmm. me këtë identitet. Gjithsesi, kërkimet tona vazhdojnë në shtetin italian dhe në shtetin grek. Pasi duhet të dim se ai ka qenë më parë në këto dy vende dhe ne jemi drejtuar ambasadës mm-hmm. tonë në këto dy vende për të vërtetuar pasi ka qenë dy vende të njohura për të. Mm-hmm. Nëse ky person është rikthyer sërish në këto dy vende apo jo. Endi nuk kemi marrë një përgjigje zyrtare prej tyre për të vërtetuar si në këto dy shtete ashtu dhe në Përburgje ose mund të ketë ndodhur diçka pasi duhet të dim se në të dyja vendet ishte pa dokumenta të rregullta. Jemi interesuar në shtetin anglez dhe në atë zviceran. Pasi janë dy persona anglez dhe zviceran. Në Zvicër ai ka deklaruar se ka pas dëshirë të shkonte. Për sa i përket anglisë, është shprehur ndonjëherë se jo, bazë të saj vetëm që i ka thënë djali i tij Zvicër dhe Angli. Zvicër dhe Angli, nuk di. Kanë qenë dëshirat e atij si si ëndrat e çdo triut për. Dhe sa i ka realizuar këto? Kryesori është ne të zbulojmë se ai vërtet është larguar. Ka shpëtuar shëndoshë mirë, sepse pika 0 për ne fillon në Shkodër, aty ku ai ka dalë nga shtëpia. Mm-hmm. Po se da. Duke u bazuar në këto të dhëna që ne familja na ka dhënë këto informacione, kërkimet tona kanë vazhduar dhe në këto vende që na janë dhënë. Mm-hmm. Në këto vende, pra si Zvicra ashtu dhe Anglia, jemi drejtuar ambasadës tonë në këto dy vende për të marrë informacionin se ky person është ka kaluar në këto vende apo jo, por ende nuk kemi marrë një përgjigje zyrtare. Ndërsa në ambasadën tonë në Kroaci, mm-hmm. pasi dhe kemi pasur një informacion se ai mund të ketë qenë aty nga një person i cili fatkeqësisht nuk na kanë lënë një numër telefoni, po? Kemi marrë një përgjigje zyrtare nga kjo ambasadë, mm-hmm. se ky person me këto të dhëna dhe me këtë foto që ne i kemi dërguar, pasi duhet të dim se shqiptarët në momentin që largohen nga Shqipëria ndrojnë edhe identitetin mm-hmm. e tyre, mm-hmm. Ky person me këto të dhëna dhe me këtë foto nuk ka qenë asnjëherë në këtë shtet. Mm-hmm. Gjithashtu dhe me anë të vullnetarëve tanë në të gjitha këto vende, jemi përpjekur që ne t'i dërgojmë të dhënat e tij dhe foton e tij për të vërtetuar, për të marrë foton e tij dhe për të vënë në të gjitha pikat kufitare apo aty ku qendrat aeroportet. Aeroportet, nëse ky person është parë apo për të marrë informacione sa më të sakta për të. Megjithatë deri për momentin nuk kemi absolutisht asgjë konkrete të flitet për Fran Markun. Sapo ndoqim dhe foton e tij dhe një herë do t'ju lutesha të gjithë atyre që na ndjekin nga Shkodra. Nëse e kanë parë Fran Markun, nëse e njohin Fran Markun
Do t'ju lutesha të kontaktoni me njerë me emisionin tonë nëse din ditë shka më tepër dhe në qofë se e kam parë me njerë në basë janarit të vitit 2007. Pra, rreth 30 janarit, datës 30 janarit të 2007, rreth orës 4 të mbas ditës, a i ka dalë nga shpia, nga banesa e ti në Berdis të sipër me të Shkodrës, dhe nuk dije se çfarë drejtimi ka marrë. Ka qenë i veshur me një palë pantallona blue jeans të bardha, atletet bardha dhe xhup të bardhë, madje ka pasur dhe një kapele të bardhë. Ka qenë ora 4 mbas ditës, do t'ju lutesha të gjithë atyre që na ndjekin nga Shkodra dhe pikërisht nga kjo zonë, ka qenë ora 4 mbas ditës, data 30 janar 2007. Më ndihmoni dhe një regjia me foton e Fran Markut për të gjithë ata persona që ndoshta mund ta kenë parë. Do t'ju lutesha të kontaktoni me njerë me misionin tonë. Atëherë më thoni, kemi në një të dhënë apo informacion për momentin, gjatë kohës që ne bashkëbisedoni me vllajën, me zotin Geg, të për Fran Markun. A kemi në një telefonat rëndësishme? Kemi informacionet, apo janë hapë disa pista të ndryshme, dhe unë vestika kemi marë informacionet natë me sotme. Këtu është për në Belgjik, po, kam dhe unë një tjetër. Atëherë nga bazohet për këtë? Ja vetëm jam shumë i sigurt për qytetin, edhe nga përmenda dhe të është kash i gjatë. Atëherë, sa i gjatë është Frani? 1.70-1.75. 1.70-1.75. Ka ndonjë shenjë të veçantë apo? Jo, shenjë të veçantë ka vetëm një shenjë në trup, në shpinë. Po? Një djegje të madhe. Kurse në fytyrë nuk ka shenjë. Ngjyrën e syve? Si të zidër, se mboj me ndëllë si është të po si të zidër. Në lidhje me këtë? Kjo është një mesaj, zë të tërë nuk e hapë telefoni, thotë. Para një vitin, ndërsa kjo para një muaj. Po, kafe flamur, thotë, po nuk kemë shumë së burtë për qytetin. Atyre, kanë ardhur telefonatat e para për Franin, të shpresojmë që t'jenë të vërtet për Franin që ne kërkojmë. Do t'ju lutesh atë ndëruar miqë, ndiqeni dhe njëherë foton e ti, sepse sonte të mbritën telefonatat e para, dy informacione të rëndësishme për Fran Mark, ose më mirë për një person të ngjashëm me Franin që ne kërkojmë. E para vjen nga Belgjika, është një zotëri cili deklaron se e ka parë para një muaj, prandaj unë dhe të pyeta Gek për gjatësinë e ti, sepse paka shumë përputhet gjatësia, është dhënë dhe vendi se ku e kam parë në Belgjikë, por Silvan në këto moment është duke marrë informacionin më të hollësishëm. Ndërkoj që do doja pra Benart lideshit me bashkëpunëtorin tonë në Belgjik linditën për t'i kaluar informacionin sepse ndoshta ky person për cilin vin informacionin mund t'jetë vërtet Frani. Gjithashtu ka ardhur dhe një informacion tjetër me mesazhën numrin celular plus mobile i cili është duke verifikuar se da ka diçka tjetër. Kemi marrë dhe informacion tjetër sërish për në Belgjik, a i da po presim për t'a verifikuar pasin bazohen vetëm tek fotoja e ti, jo tek të paktën që të kenë bërë një bisedë ose të dinë diçka rreth familjes apo historisë së ti. Unë do doja edhe njëherë të pyesja Silvan. Silvan. Zotria pohon sepse para një muaji e ka parë në kafe Flamuri në Skarbek të Belgjikës. Është 1.70-1.70 ca i gjatë. Po? Ai thjesht, më thënë, bazohet nga fotografia dhe flet me bindje, nuk ka biseduar me të, por thjesht po, zotria do të thonë që bazohet tek foto apo e ka parë dhe duke nisur edhe nga foto thotë që ka ngjashmëri shumë të madhe me personin që un kam parë duke pirë kafe në tek kafe Flamuri, është kafe pra ku shkojnë shqiptar. Po, dhe në qytetin Skarberg të Belgjikës. Të Belgjikës. Atëre, Benar, mund të lidhemi me linditën t'ja kaloni si informacion? Kam në linjë, linditën. T'ja kalojmë si informacion dhe njërë në qytetin Skarberg të Belgjikës vjen informacion një parë për një zotri të ngjashëm me Fran Markun që ne kërkojmë. Ndërkohë, Stella, ka diçka tjetër? Fakt, kemi përsëri informacione. Vetëm mos ma bëjtë publike pistën për cilën për të mos të orientuar të leshikuesit. Po? Ku? Ka biseduar me të? Po, dhe? Në verën e 2011-ës. Ka qenë shok me të? Po. Pra, nuk është se bazohet e kë foto, po e ka njohur dhe më për para? Po, fillimisht e në takuar para. Në Greqi ku ka ndënjur Frani? Në Volos. Në Volos.
Ju keni dhe pra ka keni vlezër të tjerë në Greqi apo jo? Ja, kam tre vlezër në Volos. Të gjithë janë në Volos? Po, po. Të tre. Të gjithë janë në Volos. Çfarë zonë të Volosit? Dy janë qytet. Kurse njëri është në Lehonia. Atëherë, ndërsa në Itali ku ka jetuar Frani? Ku ka qenë? Në Itali ka jetuar në Pavia. Në Pavia. Në Pavia. Aha. Për sa kohë ka qëndruar në Itali? 2 vjet e gjysë. 2 vjet e gjysë. Kurse në Greqi ka qëndruar pak, 3 muaj, rreth 3 muaj, 3 muaj e pak. Mund të më bësh një lidhje, Stella, me këtë zotëri, i cili telefonon nga? Shqipëria. Okay. Mund të më bësh një lidhje, po, Dorina? Me rregull, zotëri, faleminderit. Raje ka pyet personat për lezhë. Mirëmëngjes. Dhe më thënë personat që ka pyetur. Kur e ka takuar? Sot. Sot. Aha. Më bësh një lidhje me këtë zotëri? Në rregull. Aha. Atëre, me sa duket kemi lajme, po. Po. Atëre, në tre shkurt. Këtë 2007 ka shkuar deri në Itali dhe më pas është shkonte për këtu. Ka paguar 3.000 euro, ka qenë bashkë 3 persona, telefonuesi. Ky ka qenë dhe telefonuesi me të? Po, të luta më lërë një numër telefoni nëse ke mundësi. Dhe ka qenë këtu, ja. Ka shkuar këtu? Ka shkuar këtu, po, po. Deri këtu kanë qenë bashkë me telefonuesi. Kur janë nisur nga Shqipëria? Në... Merë informacionin e sakt dhe ma kalo... Në datën një? Po. Shkurt? Po, në tre kanë... Kanë qëndruar këtu. E kuptoj. Mirë, merë informacionin e sakt dhe ma kalo pastaj. Atëherë, lajmë të nderuar miq, unë dua t'ju falenderoj të gjithëve ju të cilët jeni duke telefonuar në këto momente për të na ndihmuar me informacione. Me sa duket pak nga pak, po zbërthejt gjithë puzzle-i i zhdukes Fran Markut. Gjurmët e ti janë duke ardhur këtë mbrëmje, pra janë ndezur drita të jeshile për të ndriçuar gjithë të errësirë të madhe që shoqëron ekzistencën e Fran Markut. Duhet kalojmë me njëherë një hapësirë shumë të shkurtër publicitare për të falenderuar dhe sponsorat tanë. Unë ju falenderoj nga zemra të gjithë ju që jeni duke na dhënë informacione sonte dhe kthehemi me njëherë në studio. Plus, të përket ty. Jemi këthyrë në studio dhe vazhdojnë të vinë telefonata dhe pra të dhëna për një person të ngjashëm me Fran Markun. Është një zotëri i cili për herë të parë ndoshta sonde deklaron se atë ditë është larguar së bashku me Franin nga Shqipëria. Pra në 30 janar të 2007 sa i ka del nga shpia. Si mbas zotëris Frani, ky zotëri i cili ka telefonuar dhe një person tjetër në datën një shkurt janë larguar nga Shqipëria drejt Italisë. Mëtej, Frani ka hyrë në shtetin Anglez dhe që andej nuk e dim se qëfar destinacioni ka marë. Por, zotria ka dhenë këtë informacion, nuk kam qënë brash me Frani. Tha dhe jemi larguar në datën një shkurt, apo jo, Seda. Në 30 janar është larguar nga shpia në një shkurt. Vetëm një sekundë. Dhe, po? Po, Ajda, është zotria ka pohuar, është do si që thate dhe ju, me një taksi së bashku me Franin. Po? Kanë shkuar në Janin, Malit, po, Malit, më pas janë larguar në drejtim të Italis, është i shoqëruar së bashku me i personi cili i shoqëronte, dhe më pas këtu janë ndarë në Itali, dhe Frani do largoj në drejtim të Anglis. Kanë qëndruar 3 ditë në Itali, pra nga data 1 dhe rindatën 3 shkurt. Kanë qëndruar në Itali dhe më pas Frani do të shkonde në Angli. Shkoj në Angli, mërë informacione në plotë, se da. A ka shkuar në Angli? Në Italia ta janë darë dhe nuk ti. Në Italia janë darë. Por Frani ka pohuar se destinacioni i ti ishte Anglia. Gjithse si kanë ardhur dhe informacione të tira povisi? Po? Në 2009? Po. Kjo? Ashtë. Këtë edhe andin Bruxelles, shumë mirë t'i kojnë. Shumë mirë, ka dal një vullnetar, një zotri, vullnetar nga Belgjika, e cili thot se do të shkoj të verifikoj të kafe flamurin në qytetin Skarberg të Belgjikës. E falenderojmë nga zemra, sepse është duke ofruar në dimes në ti për të verifikuar në këto moment, dhe pasit të ndëruar miqë Mosaroni, kjo emision zhvillohet në kore ale, dhe të zdoj informacion që ju dërgoni në këto momente, në
adresë të emisionit tonë për rase që ne prezentojmë verifikohet në kohë reale nga të gjithë ata emigrantë shqiptarë të cilët janë ofruar vullnetarisht për të ndihmuar emisionin tonë. Po, është zotëria e cilë, ka dhënë, po, pa tjetër. Linja? Nëmër një. Linja nëmër një, regjia, kemi një telefonat tjetër për Fran Markun, një informacion, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Përshëndetje. Ju keni dhënë pra një informacion, e keni takuar Franin? Po. Zotri, a mund të shikoni dhe njërë fotën e ti për të verifikuar, pra është njëti person për cilin flasim, apo... Unë nuk pas dhe nga fotua. E keni njërë dhe më parë, pra? Po. Aha, po ju dëgjoj. Zotria para të dinë muajsh... Po? Është... Ka qenë në gumenit. Para sa? Para sa kohësh? Para të dinë muajsh. Para dy muajsh? Po, në verë, po? Korre gusë, kështu kam pirë kafe, në andë zhvetit. Në igumenit, thëtë? Po, edhe më tha, po? Që kam lidhje me një gotë këtu edhe nuk zhvetit, desha të largohesh, apo nuk largohem. Aha. Ju thëtë se i keni njërë dhe më përpara, ku e keni njërë, Franin? Në dimi e, se më gapojmë, bashkë, në dimi e shtatëm, po? Qërëshorë, kërrisë nuk e ditë e sa të ka qenë. Po? Arata kanë takua në gumenitë dhe më taj që jam kësirë nga Italia. Po? Kisha një punën time këtu. E do i kipatë në Itali. Pra e keni takuar për erë të parë në qërëshorë të 2007-ës? Po. Aty e keni takuar për të parë dhe aty e një njohurë? Po, po, ati, ati, unë e jetë e në gumenit. Ju tha se nga ishte? Po, ka Shkodra. Pra edhe njerë, ju para 2 muajsh keni pirë kafe me të në i gumenit, apo jo? Po. Edhe... Po? Po, shtike me prani, një poshë e një shprejhje gjithon këta Shkodranë, po... Nuk ta fjem, do të të kalesh vëllajnë e vetë, mund ja thema të shprejhje, edhe të kuptoja i se ta që... Të më ka thënë që është nga Shkodra, më kupto? Ka përdoru një shprejë që ndoshta, po të adhëgjoj vlaj, do të kuptoj pra që është Franë? Jo, jo, këtë shprejë është, këtë që shprejë e përdoru në Shkodranë, më kupto? Aha, e kuptoj, e kuptoj. Pra dhe njerë ju i keni takuar para 2 muajsh, në igumenis dhe ju tha se dëshëron dhe të largohi drejt Italisë. Unë e ka të, jo, para 2 muajsh, unë folët ashtë me një shok. Po? Që e kisha takuar bashkë me të, edhe më thë para 2 muajsh, është në gumenit. Kurse unë e kam takuar në verë, në kohën e verës. A, ju e keni takuar në verë, ndërsa shoku jua ju ka thënë se para 2 muajsh e ka parë në igumenit. Po. A mundet shoku jua i kontakton dhe takon dhe shpesh Franin? Po, po, është një si pun, që të të themë ori, një si pun... Si pun qëndre që dalin dhe gjithë pëntorët, më kupto. E keni pjutër Frani me qëfar mere, aty ku jeton të në igumenic? Në igumenic kështë marrë shpi me kjera, më kështë të mua. Unë sa herë takuja e gasmoja kështu, se shok, më kupto. Keni pasur në i numër kontaktit të ti, numër telefoni? Jo, jo, nuk kam pasur, se unë kam pasur një numër, për i kam humbur të gjithë, humba telefoni me gjithë numër. S'kam asë një numër. Unë ju falenderoj shumë për informacionin tua e zotri të lutë e mos u largon nga linja për të folur me gazetarët. Bashë më rupafshim. Rupafshim. Falenderit. Edhe njerë doja t'ju bëja një pyetje, pra në igumenic ka pasu në një lidhje, ka shkuar në njerë në igumenic nëse jeni në djeni? Gjitha gja mund nëllin, për mua është pa parashikushme se Frani mund tjetë në Greqi. Duke ditur se dhe vlezrit i ka në Volos, apo jo? Në Volos e... Ka pas në një... Dojat t'ja obëja dhe këtë pyetje, Gek. Pra, keni pas në një si qdo familje? Pa, t'kupte. Pra, ndonjë mos marveshje, apo diçka, për të cilin është momenti sonde që a i t'i haroj të gjitha dhe thjesht të telefonoj. Pra, ka pas në një mos marveshje ndërmjet jush, apo kohët e fundit, a i ka qënë thjesht i mërzitur? Mos marveshje me Franin nuk kina pas kur.
Në asnjë mënyrë me Franin, asnjë lloj problemi nuk kemi pas me të. Ai ka qenë shumë djalë i mirë, shumë i rregullt në familje. Na kena qenë, si që thosh edhe përpore, na kena qenë jo shtetit, kena jetu jashtë gjithë. Ma shumë se ka jetuaj në Shqipëri në atë kohë, as ka pas problem me nanën, as me babën, as me mu. Dhe kohën që është larguar, nuk ka pasur as një loj? Jo, nuk ka pas as një loj problemit me kërket. Pra, është pa mundur për ju që ajit jeton të tishtë një gumenicë dhe të mos kontakton të pra me vlezit për të cilët aji ka ditu që kanë jetuar në Volos, apo jo? Gjdo gjam mund nëllin. Edhe sikur të ketë pas një problem vlaj Frani me njerin për i nesh, për shara për i familjes, a zdo të denon të gjithë familjen, se është normalje se baba në anas i kanë bëha gjopë, as vlezit, as kërkush. Edhe sikur të ketë pas një problem, s'ma mërmenja se do të kishtë denon gjithë familjen. Gjithë se si, letë mos zitomi të shikojmë se si janë situatat, unë do të merja parasysh edhe informacionin që ka ardhë nga Belgjika, pas ish një zotri i cili thot se ka pirë dhe kafe me të, në një lokal të quajtur Flamurin në qytetin Skarberg të Belgjikës, ka pas dhe disa të dhëna të tjera që vinë nga Zvicra. Pak më përpara unë nuk i bëra publike sepse nuk doja të orientoja teleshikuesit, por thjesht jemi duke i verifikuar, duke marë parasysh se a i ka shprehur njërë dëshirën se ndoshta mund të kalon të në Zvicër. Por të paktën ka dalë një zotëri cili deklaron se unë jam larguar së bashku me të dhe me një person tjetër. Pra, fillimisht janë larguar nga Greqia, Itali, në Itali janë ndarë dhe aji pra Frani është shprehur se unë do të largohem drejt Anglisë. Dhe ditë shka tjetër keni pasur, ka pasur një shok në Angli, ndonjë keni pasur një të afër? Unë nuk e di për asni. Nuk mund t'ja pas një loj informacion se nuk jam i pa informum, nuk kam as një loj informacion. Atere, ndërkohë, më thoni ku jemi me informacionet? Kemi ditë shka tjetër, po, Stella? Informacion nga Belgjika, Aida. Sërish nga Belgjika, po? Për sëri, i përket periodës 8 nëntor 2011. Kjo është të vërtet, shparte. Zotria telefonon të nga Belgjika? Po. Atere, jemi në 8 nëntor të 2011-ës? Atër, informacionin e parë nga Belgjika e kishim për para sa kohës, e kishim për para 2 muajsh, me sa jam në djeni. Për para 1 muaj, ndërsa në 8 nëntor të 2011-ës është parë në Bruxelles të Belgjikës. Zotria thotë se i ka thënë se janë 6 vëlezër, ka qënë në Itali, në Greqi, dhe... A i jeton në Bruxelles, pra, si mbas... Po, aty e ka parë. Telefonusi e ka parë në Bruxelles, nësa vetë a i jeton në Bruxelles, telefonusive. E, kuptoj. Dhe do këthej sërish në shtetit. Jo, mu se bi publike, atër të shikojmë nëse flasim për të njëtin person, apo jo. Ndërkohë që do doja të pyesja pra gazetarët, gjatë kërkime ka personat, sepse në Shqipëri eksistojnë edhe personat të tjerë me emrin Fran Marku, do doja të pyesja, pra, ju jeni në djeni në qofë se ka personat tjerë nga zona e Shkodrës e Lezhës, se është një informacion tjetër i cili deklaron për një zotri, por që i ka thënë se jam nga Lezha. Për nga Lezha nështë ka po e fotografin për para, si ishte vendlinja Lezhë. Po, ka lindën e Lezhë, ndoshta mund t'jenë nga truar. Atëre, ku jemi për momentin? Më thoni ku jemi për momentin? Në përmjet postë elektronike kemi diçka konkrete, Bernard. Lindita, çfarë thot nga... Lindita natyrisht është duke i përcjellë të gjitha informacione që ne jemi duke i dhënë në këto momente, por sigurisht duke marë parasysh edhe orën në cilën jemi, ajo është duke folë me personat me cilët ka kontakte për të parë çfarë mund të bëjmë sonte rreth tyre informacioneve. Pikërisht, ne duam të verifikojmë sonte të marrim vesh ky person është Fran Marku apo kush është. Dhe ndërkohë do doja të lidheshit dhe me vullnetarët nga Zvicra rreth informacioneve që kanë ardhur në Zvicër. Ndërkohë që përsa i përket Italisë, merrni pak si të dhënë nga personi cili deklaron se ka udhëtuar bashkë me të në çfarë vendit Italisë kanë ndaluar, sepse kanë qëndruar 3 ditë në Itali, mëtej se cili ka marrë drejtimin e vetë. Por, Stella, kemi diçka tjetër? Ka dhe mesazhe që përsërisht do më thëmë bëjmë fjalë për Bruxellin, po edhe një pistën tjetër Greqia që folit e telefonojnë se. Silva, ke marrë të... Zotria thot para një viti, thot për në Athin, bazohet nga fotografia. Vetëm nga foto? Vetëm nga fotografia, të më thënë në Athin. Atërë jemi ndërmjet shumica e telefonatave Belgjik, Greqi. Përsa e përket Zvicrës, unë do doja bazohet vetëm të këfoto, apo ka ditë qka tjetër më konkrete? A?
Për Zvicrën doja të më tregonit. Pra, ishte vakët, pasi vakët, nuk kemi marrë ndonjë kontakt të drejtpërdrejt me personin, domethënë që ka dhënë informacionin. Në momentin që do kemi një kontakt, atëherë do ta atëherë jemi përqendruar Greqi, Belgjik. Nuk e dim në Greqi ai ka gjithë vëllezrit e tij, ka pra vëllezrit të cilët jetojnë të gjithë në Volos. Në Belgjik nuk ka asnjë, ju keni ndonjë absolutisht, asë e kështë diskutuar Belgjikën. Me gjitha të nuk e dim se si qëfar rrjedhe mund t'i ketë marrë jeta. Shpresojmë që ky person për cilin vinë informacionit të dhëna t'jetë vërtet frani që ne kërkojmë. Me gjitha të vazhdojmë dhe njëherë të kërkojmë pikërisht në pikën zero. Nuk kemi larguar nga Shkodra sepse ai ka humbur kontakt me familjen ti nga qyteti Shkodrës. Edhe njëherë ka qënë data 30 janar 2007 ora 4 mbas dite, ka dal nga shtëpia e ti në Berdis të sipër me të Shkodrës. Dikush duhet ta ketë parë, unë shpresoj dhe kam besim tek një dëshmimtar, dikush mund ta ketë parë mbas kësaj ore. Me kë është takuar, çfarë drejtimi ka marrë, ka qenë i veshur me pantallona blue jeans, ngjyrë të bardhë, atletë të bardha, xhupë të bardhë dhe kapele të bardhë. Me vete ka pasur dhe pasaportën e tij. Këtë deklarojnë familjarë sepse nuk është gjetur pasaporta në shtëpi apo jo. Atëherë kemi diçka tjetër. Po? Kur ka dërti? Nëse da. Të pysim pak vlajnë të personin këtu nëse e njëfa po jo po pajvër publika. Këj personin mund të kështë qëruar. Një rësë të mbërur të rëne. Këj ka shoqëruar se da. Atëre, unë do doja të pyesja vlajnë e Fran Marku për një person, sepse sot ka telefonata, por le mos bëjmë absolutisht asgjë publike. A njihni këtë person? Shoqëruar ki person? Ju e njihni? Unë e njoh këtë person. Nëse është me këtë emër po. Po ai po ta ketë shoqëruar, ai ka 5 vjet që e ka taku babën tëm. Mos bëjmë asgjë publike, unë dua të marr vesh se si është lidhja e ti me... Po? Ka pohuar se djali i këti personi që ne ju të reguam me emrin, me ndohet se është larguar, ose ka shoqëruar më mirë Franin, se bashkë me disa personat të tjerë, po nga Shkodra në drejtim të Italis. A i tha nëse familja e nje këtë person, atër unë do t'ju japë informacion të më të ishëm. Po, nje familja këtë person. Këtë person vazhdo në tjetë në Shkodër? A jetën në fshat të në Vigë. Nëse është taj person, nëse ko tjetër person me atë emër, se njohon. Për derisa ju e njihni, flasim për një tim person. Bas të emër i dashtë e... Atere si da, merë informacionin e plot cila është e dhëna. Po, visi. Informacionet vjen nga Belgjika, po ashtu, vazhdojnë vjen nga Belgjika, bet fjalë për korrikun e vitit kaluar. Sërish nga Belgjika, po, në qytetin Ternaut, në Belgjik, ku është një zonë që e ka takuar Frani dhe i ka treguar emrin e vërtet, e marrë më shumë mirë. I ka treguar se që e Fran Marku, ka ikur në 2007 nga Shkodra dhe ka shkuar direkt në Belgjik, rri me disa Shkodran atje dhe punon në punë të ndryshme. Rri me disa Shkodran, në qytetin edhe njëherë? Ternaut. Ternaut, në Belgjikës. Kaloni ani pak linditës? Atërë, jemi ndërmjet Belgjik, Greqi, po? Bazojtë edhe në tek foto. Po? Në Francë, në vitën 2008. Kjo? Jo, në kjo është. Ka ligje. Atërë, dëdoja pak të akalonë gjithë informacionet linditës, pasi ka shumë të dhëna nga Belgjika, po. Pronarët e kësaj kafeneja pra në Skarbeg, të kafenes Flamuria, i njef shumë mirë, dhe do mundohet që të bëj një verifikim, ajë sa mundet të bëj që sonte, para prakisht. Rëtë rastet në fjallan, disa 5 lezër shqiptar nga Kosovat të cilet... Pra e kanë më... E kanë në prënsin e tyre. Në prënsin e tyre. Jemi duke ndjekur dhe njerë foton e Fran Mark, do t'ju lutesha gjithë ju që jeni duke telefonuar. Këtë mbrëmje do të doja t'a shikonit mirë foton e ti, në qëse flasin për të njëtin person. Ajda, po? Lindita po mjep dhe një detaj tjetër, thot aty afrëth është dhe një kafene Shkodranësh, pra mëndë që ka ndoshtë një person nga Shkodra, dhe thot, ndoshta mund të njihet edhe aty, ose mund të qëndroj edhe kjo lokal, kështu që duhet bërë verifikimi dhe afer lokalit më pashmë të Flamurit. Po,
Ndërkohë që mund dhe njërë në zonën Skarberg, apo jo? Në Skarbeg. Në Skarbeg të Belgjikës. Atër do t'i lutesha në qëfë se ka shqiptarë të cilët në ndjekin në këtë zonë, pra në qytetin Skarberg të Belgjikës, të telefonojnë me njërë në emisionin tonë pas i kemi nevoj për ndimesën e tyre. Për ta verifikuar në këtë momente pikërisht të informacion shumë të rëndësishëm që ka ardhë në lidhje me fatin e Fran Markut, i cili ka humbur ose mirë është zhduku në rrethana misterioze për familjarët nga 30 janari vitit 2007, dhe që nga e moment nuk dihet më fati ti. Me sa shikoj ka shumë telefonata për Fran Markun, le të shpresojmë që t'jenë vërtet për Franin dhe të mos ngatrohemi, ndërkohë që Dorina nga kërkimet që keni bërë pra në Shqipëri ka dhe persona tjerë me emrin Fran Marku. Personat të tjera, me po të njëjtën emër. Ndërkohë, ne jemi në pritje të informacioneve, nëse janë të vërteta, pra bëhet fjalë pikërisht për Fran Markun për të cilën ne po flasim sot. Atëherë do të presim, më thonë se duhet të kalojmë tek studio e lajme për të ndjekur edicionin e fundit të lajmeve në televizionin publik shqiptar. Ndërkohë, ne jemi këtu për të pritur telefonata tuaja, vazhdoni të telefononi për të marrë vesh se ku ndodhet momentalisht a është gjallë Fran Marku apo jo. Do të ndjekim pra një hapësirë publicitare, me njëherë mbasaj edicionin e fundit të lajmeve në televizionin publik shqiptar, është edicionin shkurtër, pra ndaj mos u largoni, sepse me njëherë mbasti ne vazhdojmë emisionin tonë, këtë maraton kërkimesh pra për fatin e personave të humbur të zhdukur, do të kemi dy raste të tjera shumë interesante, pra ndaj qëndroni me ne. Plus, të përket